Atëherë jemi rikthyer në studion e emisionit Pastel dhe tani është momenti që t'ja fillojmë kësaj pjese me bashkëbiseduesin e përzgjedhur për ditën e sotme në këtë pjesë të tretë të emisionit Pastel. Dhe tashmë edhe mysafirin e kemi këtu. Është momenti që të bisedojmë për sportin. Ajo siç e përmenda pak më herët ka të bëjë me judon, pra artet marciale, ata të cilat ne zakonisht jemi mësuar që t'i ndjekim gjithmonë në emisionin Pastel, pa çdo lloj suksesi që kanë, qofshin ato suksese shtetërore apo ndërkombëtare, ne gjithmonë i kemi këtu në studion e emisionit Pastel dhe personi që do të vijë këtu në studio e përmenda pak më herët është Edi Sherifovski, Joral Herr, person i cili ka vizituar këtë studio dhe këtë televizion, i cili ka ardhur këtu dhe ka ndarë me ne çdo sukses të vetin sa i përket të judos. E kësaj radhe, a i ka mbajtur premtimin në lidhje me një sukses të ti të radhës, cilën e ka paralimruar ko më parë dhe ka thënë që gjithmonë, kur do që të ndodhi, unë do vikë të në studion e emisionit Pastel, për të ndarë me ju dhe publikun të gjithë këtë sukses të cilën do mund të ari, pra të akorde, tashmë ne kemi sot Edin këtu, i cili do vitë flasi me ne për eksperiencën e ti në garat balkanike, gara balkanike këto të cilat u mbajtën në Stambol të Turqisë dhe pra Edi arriti që në këto gara të marrë vendin e dytë, pra të fitoj medaljen e argjent. E për më tepër detaje, unë do eftoj Edin këtu në studio për të na treguar mbi eksperiencën e ti, sa kohë ju dash ati që të përgatitet për këtë kompeticion, pra për këto gara, sa ndeshje pati ai atje, sa të vështirë kishte kundërshtarët, për çfarë lloj garash balkanike bëj fjalë e kështu me radhë dhe vlen të përmendë që Edi është personi i vetëm pra nga gjithë përfaqësuesit tan i cili ka sjell medaljen në Republikën e Maqedonisë së Veriut në këto gara balkanike pra që janë mbajtur për vitin 2023. Atëherë Edi, jemi gati? Mund të vish tonë studion e emisionit Pastel për të ndarë me ne gjithë të sukses të ndin. Hajde, Edi. Ok. Po, ja, sa të reguloj pak fare kablin. Është regull, Edi, hajde. Se e regulojmë. Ja. Shëndet, ja. Mirë se erdhe. Ja, ta vëmë një këshu... si përshën... A, duar për para, ha? Po, duar për para. Po. Ta është ta këpuhës një me kokë. Si që je? Mirë, falenderi ti si je. Mund të akomodohesh. Ta akomodoj. Pri të nëziri se më pengon. Por e ka që thjesht ullën kampionët? Ku ta lokët? A do me... Po, ma jep, ma jep. Me bo me shi të edhi kësa pare kushton. Ska vlerë. Ishtë pas vlerë e kisha bli, diri ta është një qenere. A, po thuk shu për me... Ska vlerë me para që mund të blesh. Pra, po ka vlerë tjetër, mund të djerës. Ok, atër, ja ku e kemi dhe medaljen, në të momentin që fse mund të duket. Ok, atër, Edi, mirë se vjen studion e emisionit Pastel. Ishtë gjeta. Pas një kohë relativisht jo shumë të gjatë, të kemi përsëri në studio, një periudhë jo... Ja, ku e kemi dhe medaljen, tani se mi ishte këthirë mbrapsht. Dhe... pasi u shpallët kampion shtetëror, pra ne ju patëm në një intervist pra deklaratë cilën e morëm nga ambientet atje ku u shpallët, kurse pas një kohë ja ju ku ju kemi tani ma në studio, ku si shkak i asajt suksesi që pati Edi, shkoj për të na përfaqësuar në garat balkanike, deri moshat 23 vjeçare në që fëse nuk ka bëj? Po, deri moshat 23 vjeçare. Pesha që ti na përfaqësove ishte deri 81 kg. Deri 81 kg, po. Ok. Atër, Edi, më thuaj sa kohë të desh që të arrihesh deri te kjo medalje, apo vite? 22 vjetë. 22 vjetë. Hajtë pare, nësë kom ditë me ecë, 21 vjetë. Djerës, trening, judo, 15 vite. Sezona profesionale në ashtë 7 për sezona profesionale. Edi, po kërith 10 vite, diçka që nuk e lëshuar vendin e parë për kampion shtetëror. Për peshat e tua që ke përfaqësuar ndër vite. Ma shumë, qashtu diçka, 10 vite, gati 10 vite,
kampion Maqedoni në këtë kategori trinor, pi under 18, under 21, seniore, për seniore, për bura, herën e parë më shpall me 15 vjet. Me 15 vjet i kom fitu burat e Maqedonisë. Pra kërë qenë U15 ose U17 a i bia, po jo? Po, jom konë U18, a jom konë kampionat i seniorve. Kampion i a ka pas mas me e U21, edhe ma dija konë A, seleksioni ose seniore, dhe une me 15 vjetë, i më shpallë këtë shakë kampion Maqedonisë. Ballë të regon edhe për mua, ma edhe për shtetin që sportet luftarak nuk jo në nivel që duhet më konë. Duhet më konë. Si tjertë. Kësa e radhe, sa përfajtësues Maqedonia kishtë andej? 7, 8, 9, 6? Andej, apo më shumë? 8, deri 10, ashtu diçka. Nuk e di sakt, pat 3-4 femna edhe tjertë jo kemë. Nga, sepse ne kemi bërë edhe një lajmë dhe i kemi me detajat i kush që po. Vendi ka dalë. Njëndër sukseset më të mëdhaja për post të jetë ishte deri vendi 5. Nuk është po, se kishte vende po, më të afërta. Pat deri vendi 5, po. Pra vendi 5 me, ishte me rëndësi, sukcesi me i madhë. Me rëndësi, unë ishit... e mora medalje. Po, pra e sotat medaljen po, e vetme nga medalje. Kjo. Medalja argent për Ballkanike nuk më i mend që ka pas dikush. Tash suni qeli ato librat e federacionit e pra para 30 vite. Ama besoj prej pavarësisë e Maqedonisë që s'ka pas argent të djemt. Nuk ka pas argent të djemt. Nuk ka pas argent të djemt. Jo, medaljen. Po. Nuk e din qofse po. Pengon ose jo. Okay. Te femnat, Berna ka marrë do medalja, ama sa si më i mend bronza, argent do këtë konjere të kategoriat rinorës seniora, ama të femnë. Kategoria të djemt, më të vogla. Po, të femnë ato pak ma letë, të djemët, ndo për kemi pari. Tani, për pesh, e dim që gjithë kanë qenë deri 81, sepse ajo po. Është kategoria që ti përfajson, po më thuaj sa të vështirë ishin kundërshtarët me cilët u përballe? Nashtë edhe pritë që ma letë, pritë që nashtë edhe ma letë. Sepse edhe mosha ishte po, limituar. Sepse edhe rave. Mosha ke pak i limituar, ka edhe shumë kampionata edhe për tre javë kena kampionat evropian edhe ama fizikisht bash luftën e parë, luftën e dytë kur qysh me thon kur kapë merren e parë nuk u ndiva çaj fort fizikisht. Pra vet po, vet vetë nuk është dominant fizikisht edhe të që tash po shëtite me këtë gjuje dhe krypunën jo. Bash e pata si challenge, eh? Mu i me thon edhe kom pas një pak probleme krajnë e majtë, edhe aty kesh pak si majtë dopt nga anën e majtë, edhe mu i me thonë, këtë medalje e fitova edhe me men, edhe me eksperiencë, edhe me... Pra ke bërë pak dredina duke umbrojtër duke... Edhe me duke. Fora, adhin, ama në këtë level, ose sidomos në judo, pak ato nuk nxjerrin shumë forat. Për nuk nxjerrin prej bajte. Po, nuk ishim vend për fora, 2-3%, 5%, atë 95% që... Pun, kështu që... Pun, pra fuqi, duhet. Ama mirë kom lytë me ato 5% jemu i me thonë këtë vikend. Nuk pata asë një presion. Adin, kur unë e pata presion, ama prej tjertë, jo qa shumë se kërkush nuk pret medalje. Qyshe pa e krej tjertë thupën. Ma Maqedonia shumë shteti vogël, edhe për botën, edhe për perspektivë botërore, edhe për perspektivë evropiane, ama edhe për perspektivë balkanike, që s'duhet më konë, po... Për sportet, nuk sa, i kena pak. Sa ditë zgjatën garat? Dy ditë zgjatën garat. Unë e kesh me njerë ditën e parë. Pat një interesant fakt aty në Istanbul. I pata luftën e parë, luftën e dytë. Mëj me thonë pjesa e parë ditës. Interesant kje. Fitova shka fitova. Edhe në finale thiren final block. Edhe normal pushon 2-3 orë. Ama kryetari komunës e Istanbulit u desht me ardhë edhe e ndaljen krejt kompeticionin se me dalë na finalja e 8 të nishit me dalë kur vjen kryetari. Se ndem e kon ka kategoria ma të atraktive na dit. Edhe pritëshim kryetarin, pushejshim, shku mongrën buk na krejt bash na dhan një 4 orë, finalja për 4 orë, edhe na padim pse, adhe normal për 2 orë, 3 orë, a tha kryetari komunës duhet me ardhë. Edhe e bëjna gati, e pregatit na luftën matë interesant, kategorinë matë interesant, sot, 81. Tani, e si një kompliment i kategorisë që... Po, 81 nga të që pash, sa ndeshje ke pasur, 3 ose më shumë? Kom pas 3. 3.
Po, tre edhe në ekipore ty. Emra që pash, që e përbalur ti më shumë në gjani si emra turqë, apo jo? Po, emra turqë, pse ka një regull tash në Balkanik, krejt kanë drejt me marë kampionin edhe nën kampionin në qytet, ama hosti që organizon ka drejt dhe i 4. Dhe i 4 persona. Edhe ata 4 turqë edhe krejt fitojshin. Për shumë kur edhe puna e kuartër semifinalit, gjysë finalit, kem une, turk, rumun, roman edhe turk. Adin? Ke pak dominante turke, përse Turqia pra si, 8 milion. Si Nikoqire, si po, host. Edhe si host, plus pat 4 veta. Po që edhe nivelin e kanë mundësit, i kanë shumë më të mëdha, sa shtetet tona për të zhvilluar në sport. Po, bash. Më thuaj, në krahasim me garat e tjera, si të duken Turqi? Sepse ke marrë dhe komplimente si një ndër kategorit më të mira. Po, ndoshta të pjesa tjetër mund të ketë pasur më shumë Turqi që kanë dominuar. Edhe ti ke qenë vend i parë Turqi, i dytë. Po, i dytë i Macedonisë, dhe ma dhe i tretë ke Rumun, edhe i katërt prapë turqë, prap i tretë pak turqë, 2-3 ta kanë gjudo, edhe i pesti kënë turqë, ato 4 veta kejtë kynën në për medalje, lufta. E pa të pas ditën interesant, lufta. Tani, ne unë gacmuam edhe thamë 22 vjetë t'jë ndashur për të medalje, po më thuaj, për para se shkosh në to gara, sa muaj i para pregadisje vetëm për to gara, sepse normalisht do të shikosh edhe çfarë lloj kundërshtarësh mund të bien për t'ju njohur pak a shumë lojën, po, teknikën. Po, ma shumë jena pregadit për këtë periodë i sezonës, qashtu me thonë, pat edhe do gara para 2 javë, 3 javë, që nuk arita me shku, sebe për një lendim të vogël, edhe fokusi për 2-3 gara që u desht mu majt këto 2-3 muaj, që une nuk shkova, fokusi mu gjujt bashkë këtu. E të thashtë, atë një shka, pilojna këto 2-3 javë, 5 javë, edhe përbona gati për Balkanikën, pëse me do... Për shfarë lojë lëndimi bëhet fjallë në krajt? Për lëndim krajt, kom pas operacion para 5 vite, ama ta është pak mu ka aktivizu një dhimbje që më pengon. Nuk le rahat. Po, nuk le rahat me garu, me ushtru s'kom problem, por me garu pak se kur jenë gara, mu i me thonë nuk e kursen vete. Une i keshi gatë që stunën, me e marë dorën teme, me e nxerë edhe me e gjujtë me dorën teme bashkë. Kesh i gatshëm, edhe komën me e nxerë edhe me e gjujtë me komën bashkë. Qashtu, kesh i gatshëm, mo... Pra nuk bëje hesape për ndonjë lëndim të mund shumë ose kështu. Tani, më thuaj, ky lloj lëndimi, a thuaj ishte fat për ty që mos shkosh në ato gara tjera, ndoshta të harxhosh, fokusin më të madh ta kesh këtu? Besoj që po, se na sportistat tani që ushtrojnë çdo ditë dhe kredit, po kena një najsen në energji që na harxhohet psikikisht, kur kina i gara me shumë rëndësi edhe nëse hup edhe muj me thonë që ato 2-3 muj ti nuk je bash pozitiv, minusje, muj me thonë je nëse o këtu linja ti e pak poshtë. Nëse tash une... Pra mentalisht ke rënë, në thua që fse nuk ke sukses. Kisha shku gara para 3 muj edhe kisha hup se bep krajt, unë isha konë pak minus. Shka edhe dhe më konë njerë, naj person pozitiv edhe që ushtron shumë. Pra vedi e komat që komu para 2-3 muj edhe pom pengon, pom rinë të kraja, dhe? Pas pom pengon. Të mbanjë gjithë kohës pengon. Po, kesh qashtu me naj disponim pozitiv, qashtu shkova gara. Edi, po më thuaj, a nuk është me mire e mundshme që të ndash mendjen për një garë, këtu do shkoj të marrë medalje, shembu, edhe të këto tjera ti rallosh që të nxirret më shumë sukses. Po, flas për gara ndërkombëtare, sepse këto shtetërore... Po, shtetërore nuk i llogaritim, nuk i llogaritim, as nuk shkon mendja aty. Po, sa ere, sa ere. Ke fat që si jam unë aty. E di. Mirë që në Gostivar s'ka shumë gjudo edhe si fmi nuk t'kanë marrë me ushtru. Pa, pra. Kom pas pak fat. Problem do kishe. Normal, fokusi o sen që nuk mund është me ndajt në për 6 destinacione. Po që fatë si pak... ndodhë të eksportistë të tanë shkojnë marim pjesë në gjdo lojë garë të mundshme që jebet mundësia po, në gara ndërkomtare. Shumë sen pa regula. Na erë menon, hajpe që shkojnë të këto 3-4-5 gara të marë ma shumë eksperiencë, ti e marë atë kërë shkoj për 3 muj aty. Ma ndej, ideja tjetër, mos të argjona be këto 3-4 muj, ta qëkoj të kjo e 5 edhe të bona gati. Adin? Edhe duesh me gjithat mesin, kur kime shku një 2 vende, me marat eksperiencën e sezonës, me një qysho krejt, shka o kundështar krejt, për ta pa edhe ma ndej të e treta, e bo një bum. Me bo bum pa pregaditje nuk mundësh, foli pregaditje me shku me garu, se ti bon një gabim aty, dy gabim aty, i mëson, do me thonë, aty je përmisu njerë, dyre, këtu je përmisu tre, të e katër ta bon dishka.
A me shku direkt me pushuton vitin, ta shko me pushtu, shko me shku kërkon, e krejt, edhe me shku të e para, me marrë medalje, besoj që nuk është e mundshme. Edi, pushime verore ke bërë, të periud? Jo, bash. Okay, Valla po, ta se kisha bo një pushim verore. Kisha bo, kisha këti po verë. Pushime verore dheri diku ke bërë, dhe normalisht ndikojnë negativisht ato kur bën pushime, ndoshta ushqesh pak më lezeshëm po, gjatë verës. Të dashur shumë kohë që të kthehesh në Jo. As nashta kom pushu një javë, as një javë. Une jam tip që çdo ditë që pushoj, e një vetën sikur kom nai minus mas, ma merr një ditë treninga, a din? Fjo sot pushoj, jo, ma kam marr nai trening, nashta në janar aty vjet, një trening, op, ma kam lidh diku tek. Ska ma ka gjujt. Çashtu e një vetën, edhe a din krejt edi ata s'duhet pushu 3-4 ditë, 5, Just, te hajte pe pushoj, adin. E tash, pata, treneri, krejt, familia, edhi kraj jo dën, duhet me pushu, ti duhet me pushu, në me t'kallu, se kështu, që 2-3 muj jo të dhim t'ka pake. Pra, pushoj një ditë. Që mos shkosh tani në gara? Po dhe, jo për gara, po dhe me... A për ushtime? Gjatë treningave, pa treninga nuk shkot në gara. Adin, ama tash, une, nuk mirë, nuk ullë në tash më marrë vesh me tjertë. Adin, shka, duna me ushtru, jo, be. E që e punën te, me shkojnë trening, tjerët folin, edhi, mos shko, mos e bo këtë, mos e bo atë. Te bëna që ndihesh vetë më mirë. Po, pa tjetër. Edhe kur më dhem kraj, edhe më dhem koma, unë shkoj u shtroj kejtë, këtë komë, këtë për detaljet vogla, besoj që puna me rëndësishme, sot me shku dhe me u shtru. Ti shka bon aty, e gjena idej, nashta nëse e lëndum nuk e bon atë, po puna me shku edhe me bodi shka. Pa mos me lonë vetën pa ushtërën. Ma ndi ti shkon, e din, e ke pa nashtë dhe edhe ti ushtërën, nuk të shkot sot, bashkë për krajnë dhe. Shkon, veç nisësh, sa të nisësh pak ja nisë një shkapin mas. Ajde, sot, japin pak mas shumë, japin. Jenë gjesh, një kome në zendë, edhe dyta, hajde, edhe edhe ja nisë kur e ke pa fund ditës e ke kry një trening. Nështë, unë ushtroj, po nuk është se kam gara dhe po dhe po, ama dush i lej disa muaj nuk shkoj hiq, vi nisë prap, shko, nisë, nisë. Nuk kam të bëjmë me kampionin e... Po, tash vera, tash sezona janë nisë, kime janë nisë edhe ti. Më thuaj, cilat janë garat e radhës? Për dy javë. Për dy javë, që i përmende janë europiani? Po, për dy javë, europiani. Ku do mbahet? Francë. Në Francë? Montpellier. E pas do nëj lajmë, do bad bugs, do nëj epidemi ka në Francë, po së besoj që anullohet, besoj që na gjudistat bad bugs ato, nuk na pëjmë problem. Po, gjdo dit lajme, ej, edhe do shok, atin, edhe ja, për kime shku në Francë, ka nëj epidemi për pi bad bugs, stash. Gjudistat nuk kanë probleme me bad bugs. Nuk kanë probleme me gjudistat me bad bugs. Edi, më intereson di për para se sa të shkosh. Zakonisht ke marrë pjesë në shumë gara dhe gjithmonë e ke pasur dëshirën për të fituar një medalje kështu. Po, kësa e radhe, kur shkove për para se të shkosh? Si e ndjeje vetën? Mendoje që do dalesh me medalje? E disha, kësa e re e disha. Para 2 javë, 3 javë, jo, falj. Para 4 javë, na e dishim që kena me pas Balkanik këtë muj. Ama asë lokacion, asë kur gjo. Edhe treneri më thirë, pata gara, do me thonë, kjo ndodhë para 4 javë, para se mu majtë Balkanik ja tashtë të bëllë. 4 javë patëm gara në Prag, une nuk shkova se për krajt, i deshprum, nuk shkova në gara, kraj po më dhem, nuk po më lenë ratë me, edhe më thirë treneri më bënë, edhe, bo shka ki me bo, për 4 javë, këshurë më konë gati aj, kraj dhe më konë në ratë. Dhe thashtë, për shka më konë gati për 4 javë 5? Unë e disha që ka Balkanik, sakt, ama, tha për 5 javë e kena 4-5 vikende Balkanikja që të thashtë, po, ku, Stambol. Po, ma bënë me shumë medalje. U zhiva i thashtë, muski gajle. Edhe, qysho afreshin ditet, ka dalë, që sa kesh sa marat, edhe marat. E familjes, qëfar thoni për para se shkosh? Mamat realisht janë ata që ju dhim pëse në djemë të mësë shumë ti, edhe që të thoshtë e Nina, mos e disi krahu ose apo... Jo, ajo... Ajo e folke ma shumë për treninga, të din? Nona si non, më shko për qatë shumë treninga, të din? A me gara, për shko në gara, më shko qatë trening? Ani, të din? A ti me për bukurike na me shku, na, kushe ma i bukri, ajde me dalje, të din?
Nëse se aty nuk i dihet. Mos kanë trening tash. Ani thash, nëse nuk shko, për nime, nëse nuk ushtron, çuç duhet, duhet. Aty e merr një lëndim, na shta alarm at catch. Alarm at catch. Çkëto që më shumë rrezik mos më ushtru, se sa më ushtru edhe më lëndu. Se pa trening 100% lëndosh. 100%. Pa është më sigurt që mund ta dëmtosh krahun e këto. Tek garat europiane, si e shikon veten? Interesant. Francë, a e manë men garat e europiane vjetë në Sofi, kur herë dhe e pare dhe kur të njoftova, kënë për fitorën teme e parë histori, ishte, po, në garat europiane. Realisht ishte arritja me madhe, jotja ndë njëherë në peshen që ti... Po, mu i me thonë që kjo pak me madhe, pëse o medaljes. Po, medalja, dakor, medalje. Po, e kam fjallin atëherë po, ishte rekordi... Po, atëherë ke... Kërkush asë njëre s'ka fitu luft në kampionat evropian për seniora, unë e keshi pari, edhe tash vjen gara tjetër. Thonë, evropiania e vitit tjetër, edhe unë e kom normal, që një me pozitive, edhe puna jemë nëse kom fitu një luft, sa tash me vri sa ma larkë, sa ere me kalu vetën prapë. Kësa e radhe e ke atë sfiden që të kalosh rekordin e vetë vetës? Sfiden e kem gjitho ditë e kom me vetë vetën, Adil. Edhe këtash, kur kom shku në Balkanik, edhe nëse tjertë i Maqedoni, tash e marrin vendin e 7, vendin e 9, unë nuk shyri me marrë tash vendin e 6, më konë për para tjerve, nuk shyri me kalu vetën. Po, edhe bukvalisht, shtunën e kalova vetën, jo që unë e bona diçka që se meritoj, ose ama pata lufta shumë të rëndësishme, ama edhe tronda. Edhe pata do mendime, adin, gjysë lufte që, adin, a kom e hup, adin, luftën e parë, du me thonë, hyu në gara, edhe tash, ushtrojsha, këtë krajnë nuk e maltretojsha, fort trening, mos të alendoj ala ma shumë, hyu në gara, edhe aj, njën ish, oponenti i parki i shkurt edhe pak ma i gjonë, fizikisht, du me thonë, pak ma i fort, nëse o pak ma i shkurt, atër ka ma shumë, Moskoj, logikisht. Ma kapi dure në majtë, tak, ma grejtë, edhe vë, më fugi. A ma në gjodë nëse të fuk, a nëshë kur vesh një pojnë të vogël merë. A nëse të fuk komplet në shpinë, fiton. Edhe ma moraj pojnë në vogël. U lodha bashkë dhe ulla, sam a i më fugi, mu në ulla këto. A dhe në deri sa qona, unë me qëndëm qona ka dalë me nona, shkam boni, a dhe në procesoj gjujtjen. Edhe tu menu thash, a kom e hupa, a dhe në? Lele, kom e up, adhe. Lele, kom e up, kom e këty në shpima medalje. Lele, kraj, po më dhem. Ja boj trenerit me sy, adhe, sa qona bashkë para trenerit, ram. Ja boj trenerit, adhe, ja boj të me këtë më dhimët. Edhe ki, shht, ma mën... Mos folë. Mos ki gale, re, adhe, veç vazhdo. Edhe, tash, kesh një mirë pozit. Kundërshtari nuk ishte ndjeni që ti dhimë të kraj. Jo, kundërshtari mu më fugë. Unë e bi anës, edhe aj qotë, adin, këthet aty, më këthy ka unë edhe, adin, u drejtuaj edhe më prit mu në muqu, adin, prit ke muqu. Edhe unë e pi poshtë, adin, që ishi me në këto sene, këto në mikrosekonda, këto nuk do, ajo vrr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 r
ashtu aden prit edhe ashtu pak ve jo çem po shtrip po ashtu enita pak pa lidhje prit kaj mu me mgjujt aden dhe me kajte se unë pas naj hazë edhe me huptin ai bëj diçka aden u çova edhe aksionin e par bam bum pam next jamon hajde po edhe çastu interesant ma dhe luftën e dytë ma dhe adrenalin kesh full luftën e dytë i paprekshëm bam bum bam bum dokët dhe të refuga referat nuk ma jepshin po se ke turk referat pak une dhe gjuj në kryj në kra dhe të refuga dhe të rëmdo në ashta edhe në fund madhane e pan që anës shpin edhe thash lëshonja shkotin këtë, finale se ki përna re dhe të referat dhe na referat të lut në shkon finale thash ma shpejt dhe të ashtu interesant edhe adin interesant se bash janisa diçka të qysh. Ke qi sigur që ka me marrë medalje, ma luftën e parë me këtë krajnë, kur shkova në kontakt pare dhe kur fuje pak hanës, u nalja thashe, i pritva ka me hupasht. Adin, janisi me më thyj, që shodhë... Si dridhi këmbët pak. Po, me botë janisi me më thyj, a thashe, diçka. Edhe këtu e kaljova vetën. A bukvalisht e kaljova vetën, e nxera naj fort që nuk jom sigur ta e këmbë, tash, momentalisht. E naj bona, zia e ki gjujtjet, nuk jo, më doket, jo, jo, jo.
I qoj na me na video mas emisionit. Po, që i kam janë realisht në internet ato, i kam parë disa pjesë shkurta në po, në story. Edhe sa hypa, pi e kalova atë krizën që më zgati 1 sekond. Ama si sportist duhesh me ditë këto kriza kemi pas, nashta çdo luftë. Atin se për shkak unë tash ti kthyrit je kundështar. Unë nuk e di ti sa i fort je, ama as ti nuk e din. Edhe kontakti par kit, jo që tutën, po tash din na me prit dikon ma që si bën taktika nai, po nai ku e di nai me palitje stil ose i tu prit. Edhe kontaktin e par kur e kapti ose kur e çkap nalt, edhe ai kur të kapti, hop këtu është aty lexohet pak a shumë. A din? Edhe unë nalë, thashë, opa, ki fort, ka pap, gjujti, krize vogël, uqova, evitova e gjujta. E që ashtu interesant ke luft e parë. Bas që ashtu, kesi luft me edhe. Tani, qëfar presioni kishe kur arritë në finale? Drejt me thonë, pata presion, pata unë e presion, Aden. Po që, realisht, këtë medalja kishe kampion, siguruar. Kampion, e pata siguruar. Ata pishtetit tem, edhe kolegët, edhe treneri, për atyve mund si ju në kesh kampionat i botës nështëta. Se hyna finale, adin ata, nështëta edhe se pritin tash. Kuj di, zdi, nuk jom qash në për detaljeve, ata shka kam prit për meje. E kush ishte atje për të përkraur për pos ekipë? Krejt kem, krejt ekipa njere, kolegët, krejt. Po, përveç atyre, sepse ato edhe vetë në marrë pjesë. Po, ke trenerin që e komune, se dhe selektor, ke kryetari federatës Maqedonisë, edhe ke babjem. Babi e mërë, moti spatarët në gara, nështë ta 3-4 vitë, jo. Në këto 4 vitë e veshë 2 ere o konë. Në Bulgara. Vike ma shumë, ata shpëse janë njësën destinacionet, kontinente tjera edhe uralu prezenca e babi temë këto gara, edhe bashkë pata një moment interesant, adin edhe ja plocova edhe atina dëshiren për medalje balkanike. A thua të soli babi fatë në Bulgara? Po. Tani më duke zdojsh. Absolutisht. Nuk duhet që ta lësh. Absolutisht, po. E, cilat kanë qenë tash... Çdo person që e ki aty, e ki o plus. Cilat kanë qenë tani komentet që i ke marrë pas fitores medaljes, nga rrethi, shoqëria, familia? Krejt pozitiv, për 100-100. Dikur vetë motra jote Berna tha që ajo më sukseshme se sa ti nga për gara ndërkombëtare, tani si qëndronë? Krejt kënë të flyturu. Krejt kënë të flyturu edhe trenerat, edhe kryetari federatës, Bravo Edi, kitë kupën t'i fitove, bravo Edi. Nas barë dhe... Ftyrën. E familja kitë u flituru, bravo, nuk je normal, që a bonë, në nadin, këto komplimente që nuk kanë vlerë. Absolutisht nuk kanë vlerë, nuk ka qmim. Pra, nuk kanë vlerë në kuptimin që nuk ka qmim. Nuk ka vlerë, nuk ka qmim. Po, nuk ka qmim atë momente që... Asë një milioner, asë një bilioner nuk mullu mi pagujtë. Ato në dinja që i prijetova për shumë shtunën, une nuk e di a ka na i sen që mullu me të abo zemre me qatë shpejt me shku edhe ti musë mu dridhë krejtë, adin pikëzimit, bukfalisht, pa besushme, si në mukon nuk e di. Si përfundim, si ngelli puna me mamin, tani t'le shkosh në trening apo jo? Jo, tash duna me pushu prap. Tash familja duna me pushu prap, edhe i mos vrash, t'luda, duna me pushu prap. Se tani presin medalje në avus. A, duna mure Francë me pushim nashta, gjysha. Edhe i duna me pushu. Kështu që... Edhe, për 2-3 javë, ne do kemi dhe lajme tjera. Nësaj, pavarësisht e si do shkojnë gjera, ne do të gjohemi prap. Edhe uroj që përsëri të kesh një medalje tjetër, pëse jo edhe të artë dhe të vishë të në studenim. Pa tjetër, pa tjetër, synimi osa e rjarta, këto tjertë medalje që i marim jonë si rezultat, je kjena synu ka artë, ka medalje e artë, ama adem në kjena i godi, po tu diku në afer, ama nësi imi afer o signal, signal boli mirë që jena nga... Suksesi jote është edhe shumë motivues për gjitha ta të cilët të marim pjesë në për klube judosh në për Maqedoni. Po, ko marrë shkurë. Edhe ndoshta mendojnë që kurs mund t'jemi kampion balkanik ose këshu. Kjo të regonë që pavarësisht se qëfar shteti vogël jemi dhe qëfar kusht është kemi. Bas qashtu. Mundësia egziston për rëmbyrë edhe në medalje. Po, ma shumë t'i këzona ko marrë komente pi sportistat ose judistat materi, 12, 13, 14 vjeqarë. Që ushtërojnë gjithë do shdo ditë edhe mas shumë t'i këzona kërë marrë naj, për shumë naj mesaj. Këndë i mesaj që mund t'a përmende shu? Mesaj. Par loje mesaj është merë? Loje mesaj, ama pifmit,
e që i kom pa kështu na për gara adin, kur mat vegjel, kur shumë medalje prej atyve, bravo Edi, krenaria jon jeti, adin fmi, adin kur kena me ushtru bashk, ato komente i kom favorit. Ato komente i kom favorit edhe, zdi, do sportista këzon pi komenteve e njerës në pozit, adin. Ministri këti aty, unë e gëzona me... Pozit për ty po, nuk është unë e gëzona me këto, me fëmit që më këshyrin si na i do këtu në këtë vend vogël, për judo edhe për sport e luftarak. Po si do e lejmë këshu, kur do ushtrojmë bashkë, se ja kemi një smoti, asë një stil judo së më kemë suar. Po mundët, për gjysore? Për gjysore. Ose tash. Do të apëm do një hedhje këtu? Po, e bëjna. Hajde të apëm një hedhje dhe e mbyllim këtë pjesë të misionit pas të lërzove medaljen e të. O, bala. Hajde dhe e marrën edhe një tjetër, vitën tjetër. Ja, të apëm një hedhje. Të apëm një hedhje. Me të mësune, a me të gjujtë? A mësot i mu, të mhedhësht i mua, se herën tjetër të hodha unë, e kësa e radhe të ta jafë medaljit. Ma sakon, e kom gjuna për sakon. Se griset? Jo, ecë. A këtu ma buta, o këtu ma buta? Hajde besë në skalit, e doroj unë. A me gjyta? Hajde. Qash kom e gjyta, që ishe kom gjyta në gjysë finale, a bon? Po jo, a që kesh se... Ja, pak ma buta. Do keme dhe më pasan në një kështë. Pak ma buta. Hajde njere, që është duhet? Tak. Që një... Ok, e mbyllim këtë pjesë të misionit pastel. E pata pa tjetër me mi kalzu mos se non-stop lip, mësëm, që e bole ka. Atër, do shkojmë në një pjesë të dytë. Në falë. Ok, prita vendosi medaljen. Tane, ja, kampioni e merituar. Edi, ajde me mu këto në mes, në studios. O, bada, atër kësho. E mbyllim këtu këtë pjesë me Edi Sherifovskin, unë të rojë shumë sukses tani në kampionatin Europian, edhe shkëm një apsir shkurtër publicitare, vetëm pas pak, do kemi në studio zotria Demi Merin, i cili do flasi për Ylberin, pra Festivalin e Fëmijëve 2023. Vazhdoni që ndroni me.